Pensionistët shqiptarë që jetojnë në Itali janë ngritur në protest për ngadalësimin e procedurave për njohjen e pensioneve. Ata shprehen të irrituar se kontributet shoqërore të shqiptarëve që kanë punuar në Itali nuk derdhen në llogaritë e tyre. Edhe pse ka kaluar një vit nga dakordësimi marrëveshjes teknike për njohjen e pensioneve mes Italisë dhe Shqipërisë, ende nuk është bërë mundur ratifikimi i saj. Të indignuar nga procedurat e ngadalta, një grup punonjës si shqiptar dhe italian protestuan para ambasadës italiane ku shprehen paknajsit për mos finalizimin ende të kësaj marrëveshje, e cila prek të ardhme në punonjësve të dy vendeve. Për ditë njoj njerëz që vdesin prej të pagëzu pensionin, kanë punuar 19 vjet në Itali, 20 sa 30 vjet në Shqipëri, jetojnë me 150.000 lekë të mojë Shqipëri. Të nanien kontributet edhe këtu në Shqipëri, zoti kryeministër, nuk është faj jonë që janë vjedhë arshivat. Jam 64 vjeqë. Kam punu dhej në 95-ën për zgjesë kulturët. Tani kam 30 vjetë që punoj në Itali. Kam balë një nërhyrë në zemër, duhet hipi shkallë për të nxjerë bukën e gojës. Nuk është normale kjo. Protestuesit u pritën nga ambasadori italian Fabrizio Bucci, i cili u premtoi se shumë shpejt do të përmbyllet marrëveshja përfundimtare për pensionet mes dy vendeve. Ka interes nga të gjitha palët për ta përmbyllur këtë marrëveshje. E di që kemi shumë vite që e prisni, ju duhet vetëm të keni edhe pak durim. Në javët e ardhshme apo muajin e ardhshëm mund të realizohet firmosja marrëveshjes italo-shqiptare. Ka qenë pak e vështirë sepse ka pasur disa teknikalitete për procedurë. Keni fjalën time që nga pala italiane po bëhet maksimumi. Marrëveshja për pensionet nënkupton që qytetarët të cilët jetojnë dhe punojnë në një vend tjetër dhe më përpara kanë pasur kontribute edhe në Shqipëri, këto kontribute mblidhen duke bërë të mundur që të përfitojnë pension në të dyja vendet. Përfitues nga kjo marrëveshje parashikohet të jenë afërsisht 500.000 shqiptarë, të cilët jetojnë dhe punojnë në Itali.